Të ishe të parë të mirë, e di ti. Respekt për dy. Ti. Ti, ti. Ti, unë. Që ka respekt për ty. Faleminderit, respektoj. Jo, po, Nuk e mendoj që janë një vajzë që shifë me sy. Thjesht po them. Patjetër. Nga halli. Edhe me sjellje të këqija që ke. Edhe me sjellje të këqija që ke. Do ti me ta tregu sa burrnesh jam? Hajde sa tregojmë se Po nuk je burrnesh. Sepse ke thënë jam 23 vjeçe, jam e vogël. Absolutisht. Po, Burrneshat janë si ti. Kur? Kur? Burrneshat janë si Juela, jo si ti. Si Juela? Po, Mund të janë. burrneshat Unë mendoj, unë mendoj që përpara teje jam tregu burrnesh. Si e tregu? E ke gabim. Ti ke gënjy, ke mashtru, ke sha racën, ke sha me t'lajer me ujë. A do me t'lajer? Që do të me tregu mu sa burrë. A do me t'shpërlaje? Me shpërlaje. Me ta shpërla identitetin, me shpërlaje. Po shpërlash, ky është problemi. Nuk të bën derman ujë. Nuk të bën derman ujë, je zif. S'të bën derman ujë. Po është puna jote, më çfarë mendon ti se? Më dhim se gjithë ky ujë, më dhim se ky ujë, me ta rrafë të rive kështu, më dhim. Shpërlaje, më Që do ti me më tregu sa burrë je. Kupton? Ti ja the ke dyshime se jam heteroseksual. Unë si do mbrohem? Çfarë do të them ti? Si mbrohem? Si do mbrohem? Hajde provoje them unë. Hajde provoje. Po shko thuaj atë tjetrin. Po ja pa ta thash ty, ty se ti dyshon. Si dyshoj ty ta them edhe ty. Aty që ke lënë jashtë, shko thuaj hajde ta provosh. Ja pra, ato që janë jashtë. Nuk ta që janë jashtë janë të rrezit vetë. Tash kanë dyshimet e mia. Ato që janë jashtë janë të rrezit vetë. Tash kanë dyshimet e mia që je heteroseksual. Tash kanë dyshimet e mia. More vesh. Po bëj pa dashur, ë? Se do të ta bë? Po nuk e meriton ti këtë, se ky është ujë i po bekuar. Ai tjetri, CEO i kësaj, lodhet, kupton? Po. Ka super biznes suksesshëm, ka super biznes suksesshëm për me të lasë surratin tat. Kupton dhe me të latë me ujin është